Dy ditë përpara zhvillimit të kuvendit të thëritur nga Zoti Berisha dhe në ditën ndërkombëtare anti-korrupsion, zyrtari i lartë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Gabriel Escobar, mbëri në Shqipëri. Takimin e parë zhvillon me kreun e Partisë Demokratike, Zotin Basha. Në studio unë kam tani nënkryetarin e Partisë Demokratike, Zotin Enkeli Alibeaj. Përshëndetje, mirëserdhët. Ju pash tek dolët së bashku, pra ishte dhe ju në takim, Zoti Alibeaj, çfarë diskutua konkretisht në këtë takim? Ndonë se një pjesë e zbuluan për mes deklarimeve si të Zotit Basha, ashtu edhe të Zotit Escobar. Po besoj të do keni mundësi që të zbuloni gjithë shka edhe nga vetë dalja publike që Gabriel Escobar do të bëjë, si që u tha në atë takim, apo me gazetarët. Unë duhet e metëm dy gjërat, të cilat nuk janë as pak as sekret, as në i kuriozitetit e përruar, për çfarë rëndësi ka. Jo vetëm rritja e takimi, por e gjithë aksionit, për temi institucional, i Shtetet të Bashkuara, që është një riangazhim, një rritheksim i luftës ndaj korrupsionit. Ka qenë, por tashmë, me sa duket me gjitha aktet normative të nxjerra nga administrata Biden, dhe aktet e tjera ekzekutive, që edhe janë parë tashmë, ka një rikthim të fortë të vëmendjes në gjithë rajon, brenda cilit jemi edhe ne. Dhe nuk e fshi as pak kënaqësinë që edhe aksioni politik i Partisë Demokratike është në të njëjtën linjë, në të njëjtën gjatësi vale me këtë luftë apo betejë me korrupsionin, që siç duket të gjithë e kuptojmë, ndoshta s'është artikuluar aq fort, por besoj është koha dhe vendi për të artikuluar që është simptoma kryesore e cila shkatron shtetin ligjor, jetën politike, vetë institucionet dhe shoqërinë në një vend. Dhe të ndjehesh i përkrahur, i mbështetur, i përgëzuar, po doni ju. Besoj që nuk është thjesht vetëm një kënaqësi personale, sesa edhe i mbështetje në linjën politike dhe aksionin politik. Ne kemi pasur së fundmi, keni vënë re që një nga drejtimet kryesore të sforcave politike të opozitës është ai që besoj tashmë është bërë familiar vettingun politik. Ka qenë e njëjta logjikë e fort antikorrupsion edhe në rastin e miratimit këtu e 5 vjetë më parë të reformës kushtetuse, reformës në drejtësi, mani mënd të votat e përbashkuar a 120 vota, pikërisht për këtë synim. Saga e lëvizjes opozitës, Partisë Demokratike për luftën ndaj korrupsionit, për krimin e shtetit të drejtës në fakt, për spastrimin e politikës, daton edhe më herët, aktin që nga 2014-a, me fashme tashmë ligjin apo lëvizjen dekriminalizim, ku, po, e them, edhe me kënaqësi që në atë kohë, nëse ajo ishte e suksesshme, në atë kohë dhe ishte e suksesshme në kohë, sot është e pamjaftueshme, për ndaj kemi bërë një avancim të vettingun politik, patëm në atë kohë, në meritën kryesore, edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kështu që kjo besoj që është një nga gjërat të cilat është jo vetëm kënaqësi personale, do më thënë, në koherencën politike, por dhe mbështetjen institucionale që Shtetet Bashkuara i japin Partisë Demokratike. Dhe vetëm kaq, tjetra që më duhet ta them edhe këtë, theksimi, mbështetja e fort e një partneri Shtetet Bashkuara në linjën pas një lojtë cedimi pro-amerikane të Partisë Demokratike. Po, Zoti Escobar, në fakt, gjatë fjalimit që mbajti për gazetarët, e vuri këtë në duke angazhimin, thaj, të opozitës për luftën anti-korupcion. Zoti Basha kujtoj ndërko për pjekjet e opozitës shqiptare në këto 8 vite për ta luftuar korupcionin, po pak ja keni dalë, sepse si kunder ju vazhdimisht keni deklaruar edhe gjatë kove të fundit, korupcioni është në nivele alarmante në vëndin tonë. Ju ndjeheni mirë të kjo mbështet, zyrtari lartë amerikan në këtë betejën tuaj për ta luftuar korupcionin, dheri në qeliz? Ndjemi mirë, jo thjesht në aspektin personal, po doni jo dhe në aspektin personal, sepse kuptohet fare mirë që betejë ndaj korupcionit nuk është betejë letë. Kur themi betejë ndaj korupcionit, në fakt, flasim për betejë ndaj pushtetit korruptuar. Kështu duhet parë. Një pushteti, apo një super pushteti, i cila për shkak të kësaj simptome, për shkak të këtij mos distancimi, siç ky pushtet ka treguar në këto 8 vite, e ka ngritur jo në sistem, pa ka ngritur në pjedestal, kuptohet edhe një nevojë e brendshme, jo vetëm e opozitës, jo vetëm e Partisë Demokratike, po e gjithë publikut shqiptar për të pasur në krah gjithmonë aleat.
monala të fort. E pra, nuk e fshe as pak, po themi kërajsim, po mbi gjitha, është besoj nevoj e shoqërisë shqiptare, e shqiptarve, që të kenë në krah të tyre Shtetet e Bashkuara në këtë luftë, që nuk është thjesht edhe njëherë luftë ndaj fenomenit korruptiv, është betejë për të formuluar, për të riformatuar shtetin e së drejtës, shtetin që bën zgjedhje të lira e të ndershme, shtetin që respekton ligjet, shtetin që respekton institucionet, dhe mbi gjitha që jep në fund, po themi një rezultante, eliminon në analizë fundit pa ndëshkueshmërinë. Nëse arrijen këto, zgjedhjet lira, respekt ndaj ligjit, frikë ndaj ligjit në fakt, për të qenë fare të sinqert, në gjuhën që ne shqiptarët do duhet të flasim njëri tjetrin, dhe duke arritur tek ndëshkueshmëria për shkak korrupsionit në nivelet më të larta, unë besoj që po jemi në rrugë të mbarë për të reformatuar shtetin evropian, ai i cili për gjithë e kemi aspiruar që këto 30 vite, me sa duket, këtu jam dakord me ju, nuk kemi arritur. Zoti Alibeaj, Zoti Basha tha se në takim u diskutua edhe për çështjen e shpalljes së Berishës persona non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çfarë konkretisht u fol për këtë çështje tani në këtë pikë që jemi? Dhe a është një rastësi vizita e Skobarit dy ditë përpara zhvillimit kuvendit kombëtar të thërritur nga Zoti Berisha? Ndjehemi për po themi ruajtjen temi edhe të solemnitetit të takimit, po siç e thash edhe në fillim, siç edhe Zoti Basha e tha, besoj do të keni kohë dhe mundësi, domethënë që nëpërmjet edhe daljes publike që Zoti Escobar do të ketë, besoj do të heqë të gjithë kërshërinë, kuriozitetin apo edhe gjërat e mjegullta që kanë ndodhur me drejtë apo pa drejtë të gjithë këtë histori. Ju thash, çështja e vërtetë është ajo që është e dukshme, një angazhim i plot, i qartë, më tepër se sa kur, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë rajonin, në këtë aks të ri, kurs të ri, të fort, kthim vëmendje e fort e Shteteve të Bashkuara në këtë rajonin ton të trazuar. Kjo besoj është e rëndësishme dhe kjo është ndoshta ajo që gjithë se cili do duhet të kuptoj. Nuk jemi vetëm. Jemi me Shtetet e Bashkuara në krah. Gjithmonë kemi qenë apo jo? Kemi qenë gjithmonë, ola është vërtet, është vërtet, kemi qenë gjithmonë, kemi qenë gjithmonë diçka e tillë. Jo, pra kemi qenë gjithmonë, por se ja që na ka ndodhur të tilla fenomene, korrupsioni i ngritur sistem, korrupsioni i cili lëvdohet, glorifikohet, korrupsioni i cili përdoret në zgjedhje. E pra të gjitha këto element janë të tilla të cilët e gryejn cilësinë e shtet formimit. E pra duket ndonjëherë, jo vetëm kaq, por se fillojnë e krijojnë edhe shfokusime drejt kursit pro-amerikan. Jo, ky është një rifreskim i fort tashmë i këtij kursi, i kësaj nevoje që shoqëria shqiptare ka. Që do të prodhojë rezultate. Pse shqiptarët duhet besojnë që tani e tutje do të prodhohen rezultate në luftën kundër korrupsionit, kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjithmonë kanë qenë aty për ne, aleati ynë. Tash, asnjëherë, domethënë ata kanë qenë gjithmonë, historikisht kanë qenë, që në 1990 me Woodrow Wilson e me radhë kanë qenë këtu, me në rastin e çlirimit të Kosovës kanë qenë këtu, me rastin e futjes së Shqipërisë në NATO e sa raste të tjera, me rastin e krijimit të Partisë Demokratike, forca e parë e krijuar 30 vite më parë, forca e parë shpresdhënse pro-amerikane, sigurisht që kanë qenë këtu, por në këtë glob të trazuar, besoj që gjithmonë kanë nevojë rajone të brishta, shtete akoma dhe më të brishta që ndodhen përballë kësaj historie të korrupsionit apo dhe të krimit të organizuar, ndodhen, vendosen përballë sfidave të mëdhaja, siç edhe është kjo histori pothuajse 8 vjeçare, edhe më përpara, për të qenë fare të sinqert. Por në këto 8 vjet, domethënë, sigurisht që qasja antikorruptive është ajo që është gryer. Sa ka edhe një lloj sensi gjithë pranueshmërie së paku nga qeveria dhe nga pushteti. Dhe si shifni sa e rrezikshme është që kjo të kthehet në një lloj kulture që duket si ham ose në këtë vend, domethënë çështja e vjedhjeve, të zgjedhjeve të buxhetit publik e me radhë, na janë çështje që ndodhin në këtë Ballkanin ton, i cili nuk ka pretendime për të kthyer në një vend evropian dhe civil. Jo. Jo, pra, kjo është ajo sepse është nevojë dhe kjo është edhe arsyeja, besoj unë, që edhe Shtetet e Bashkuara tashmë kanë rikthyer vëmendjen. Ne kemi gjithmonë nevojë
për rikthimin e vëmendjes së Shteteve Bashkuara. E kemi pasur gjithmonë, tash nuk ka ardhur koha. Është rastësi vizitarës të Kobarit dy ditë përpara zhvillimit të kuvendit të Berishës? Jo, nuk është rastësi. Këtë mund ta them që nuk është rastësi. Ai ka pasur një tur takimesh në rajon për shumë çështje, qoftë të gjeopolitikave apo edhe tensioneve të krijuara edhe në vende përreth nesh, sigurisht këtu ka ardhur edhe brenda kësaj suaze. Po mund të them këtë që e konsideron, po themi, shqiptarët, mbi të gjitha, Partinë Demokratike, jo thjesht si një mik, por si një aleat. Më lejo këtu të citoj atë se çfarë tha. Si një aleat. Dhe kjo është vërtet një dhënie besimi i madh që i është dhënë opozitës, Partisë Demokratike, Lulzim Bashës, po doni ju. Po, ndaj të konkludojmë me shtesën e tij për të vizituar Washingtonin. Në këtë lloj angazhimi kaq të madh, kaq vital për këtë vend. Është sigurisht edhe ajo që juve thatë, edhe për sfidën, ftesën që u kthye në sfidë para ca kohësh, e bëri të qartë që në fillim të bisedës e tha edhe në fund që mezi prez, do më thënë që Zoti Basha të jetë Shtetet Bashkuara. Po, dhe i e konfirmoj që po bën përgatitjet e duhura për ta kryer këtë vizit në Washington. U fol në këtë takim edhe për sanksione. Sanksione që Shtetet e Bashkuara të Amerikës duke se do të kenë dhe ka nisur në fakt të aplikohen. Për gati 50 njerëz a më shumë se kaq, nuk e di, në të gjithë Ballkanin që janë të përfshirë në akte të ndryshme korruptive. Keni informacion se kush do të preket në Shqipëri? Ndjehemi edhe për këtë. E keni po thoni ta tregoni. Një gjë është e sigurt që do të ketë. Mjafton, për këtë dojë që është me dy pare mënë në kohë, kupton dhe do të merret me politikë, kupton që qoftë edhe nga deklarimi i djeshëm për atë se çfarë në Kosovë u deklarua, për te emrave, shifni se çfarë u godit. Ta përdorim të emrë, u godit, krimi organizuar, i përfshirë në vorbulla korruptive me pushtetin. Pra, këtë lloj fenomeni do të godasin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pyetja është, ky lloj fenomeni, a është prezent në Shqipëri? A ka lidhje të krimit me pushtetin dhe ajo së shfarë lidhësh korupcioni? Sigurisht që po. E tashmë, të pak të në Shqiptarët, fatkisisht, më tënë, për dit e kanë parë dhe kanë marë prova, jo thjesht dhe vetëm në episodet elektorale, për përgjatë gjithë kohës që qeveriset nga kjoj pushtet i legjitim në fakt. E pra, kjo është ajo se qërë du dalë si konkluzion. Si që ndodhi, dje, atje, besoj do të ndodhin gjithë rajonin edhe në këtë vend. Dhe kjo lloj goditje nuk pyet as majtas as djathtas. Jeni të trembur? Kjo është jo personalisht. Të djathtët janë të trembur? Nuk kemi të trembur për shumë arsye. Spari për faktin që Partia Demokratike të djathtët e kanë kursin e tyre pro-amerikan që në gjenez në ADN-n e tyre. Dhe për të cilën, jo vetëm ja vlenë, por se e gjithë pranojnë këtë lloj marrëdhënie që është bonus, është në të mirën e Shqipërisë. Po them që vetëm Partia Demokratike si forcë politike, po me sa shohun pothuajse është e vetmja, është rruga, mjeti, instrumenti i vetëm deri tani që ka treguar pikërisht që është vendosur përballë pas një kompromis pikërisht këtij fenomeni. E për këtë arsye, besoj që është për këdo, si që thashtë edhe në fillim të diskutimit të tim, që jo frikë, absolutisht jo frikë, por se jemi në gjëndje dhe kemi treguar me kosto, me kosto, e para për të pranuar fajet tona, kemi që edhe në qeverisë dikur, kemi bërdhene jo sakta, kur, asnjëherë, s'ka skrasuar, mjetet se cili do duhet të matet me atë se çfarë është dhe çfarë ka dëshiruar të japë këtij vendi. Dhe do të mbajtë gjithë se cili përgjegjësinë e vetë, për të reflektuar për gabimet e shkuarës, dhe për të bërë kështu edhe më i fort, edhe më koshient, se çfarë koha i ka dhënë mision Partisë Demokratike. Absolutisht, asnjë lloj frike, asnjë lloj përkujdesi, madje krah hapur, sepse krah hapur për të mirën e shqiptarëve, gjithkush duhet të sakrifikojë, nëse bëhet fjalë për sakrificë. Nëse bëhet fjalë për sakrificë, do duhet t'ja bëjmë këtë të mirë shqiptarëve. Po nëse goditet një nga leat tuaj historik, për shembull? Ktu nuk ka asnjë lloj, unë besoj që ne kemi vendosur tashmë piketat morale të quajmë. Siç ne tham kohë më parë për fenomene të tilla, fenomen në ngrata Tom Doshi apo Vangjush Dako apo të tjerë, apo edhe në rastin e Zotit Berisha, besoj këtu qasja është e qartë për këdo.
për këdo. A keni informacion ju nëse zoti Berisha do të ketë të tjera goditje përveç shpalljes së persona non grata, nëse do të ketë ndaj tij sanksione të tjera? Nuk di të them, ju thash që kjo është një çështje për cilën nuk është se kam ne kuriozitet. Thash, mbështetja jonë dhe tregimi është kjo. Në këtë aksion, po thuajse gjys global të Shteteve të Bashkuara, ajo që është qendrimi ynë për sa i përket Partisë Demokratike është i qartë. Po, mbështetje fort, pavarësisht sakrificave, në të mirë të vendit, në të mirë Shqipërisë, në të mirë të rajonit tek e fundit, për të dhënë fund, ola, pse mos e themi, për të dhënë fund zvarritjes së tranzicionit 30 vjeçar. Do duhet të ketë një moment kohor dhe koha është tani ndoshta të vonuar për ta bërë këtë shkëputje të fortë që tani. 31 vite pas lëvizjes studentore, pikërisht në ditën e rinisë, zoti Basha deklaroi se Partia Demokratike do të qëndrojë e bashkuar, ndërsa zoti Berisha deklaroi se ajo do të rithemelohet në datë 11 dhjetor. Kë duhet besojnë shqiptarët? U besoj që jo këtë duhet të besojnë shqiptarët, po thjesht ta shohin në sy shqiptarët. Është virtyt, është për t'u lavdëruar aftësia së pari. Për të kthyer kokën mbrapa dhe për të parë ku ke gabuar, pse ke gabuar dhe të gjesh forca brenda vetes që duke qenë i hapur me shqiptarët, u tregosh që qëndrimi ynë për të shkuarën është ky dhe qëndrimi ynë për të ardhmen është ky. Partia Demokratike do të qëndrojë, do të qëndrojë vetëm si një thirrje e 31 viteve më parë ku qëndrojmë ende partia anti-diktatur, partia anti-komunizëm, po fatkeqësisht edhe sot shohim që nga ana tjetër është thjesht dhe vetëm një pjellë e partisë së dikurshme të punës apo komuniste. E treguan para ca ditësh edhe ngjarjet edhe në parlament apo dhe jashtë parlamentit që ajo ADN-ja e tyre para 90-s është ende e fortë dhe për cilën nuk gjejnë asnjë lloj skrupulli dhe asnjë lloj distancimi, që është një arsye tjetër se pse këtu, po, Partia Demokratike është ajo e cila ka ende misionin e saj për të ftuar pikërisht atë konceptin, psikozën diktatoriale në sjellje, mund të kesh ndryshuar ngjyrë, mund të kesh ndryshuar fytyrë, por thelbi është po njëjtë, metoda diktatoriale komuniste të cilat ende sot janë prezente. Dhe është Partia Demokratike ajo e cila, jo me forma revolucionare, por duke bërë pikërisht të lloj katharsis brenda vetes. Partia Demokratike është një, ka institucionet e veta, shqiptarët, demokratët mbi gjitha, po dhe shqiptarët do të besojnë tek Partia Demokratike e Shqipërisë, tek kjo sigil e cila 4-5 muaj më parë, në një betejë totalisht pa drejt, me gjithë shtetin kundër, me gjithë bandat kundër, me gjithë buxhetin kundër, arriti të marrë jo pak po 622.000 zemra shqiptarësh, nuk po them demokratësh, se them dot këtë, shqiptarësh të cilët donin të bënin ndryshimin, dhe që vetëm për shkak të përdorimit të këtyre mjeteve pushtetit, shtetit i cili zbret në shesh betejën elektorale, pa u ndarë nga partia që është në garë në fakt, duke përdorur bandat, duke përdorur krimin, duke përdorur buxhetin, duke përdorur gjithçka është e mundur, vetëm për këtë arsye arriti që për momentin, në fakt, ja arriti të vendoste një pengesë ndryshimit, por se ajo që ishte dëshirë, vlim brenda shqiptarëve, ishte para 4-5 muajve, është sot më e fortë se sa dje dhe do të jetë më e fortë nesër. A mund tjetë po kaq kjo shifër zemra demokratësh që do të mbushin Errol Benjen në 11 dhjetor dhe që ndoshta do duan ndryshimin? Po unë besoj që ai që quhet ndryshim, besoj që ai që quhet ndryshim brenda një partie, besoj që është i thjeshtë për të kuptuar nga kushdo. Ai një parti politike, një formacion politik ka rregullat e veta se si funksionon, se si organizohet, se si bën zgjedhje, se si respekton statutin e vet, se si tek e fundit po doj edhe të filloj procedurat për të nxjerrë, po themi, qortimin, pakënaqësinë e vet ndaj leadershipit, ka ca rregulla në këtë pikë,
Dhe unë besoj, ne kemi dhënë. Po, pa tjetëri, kemi komentuar, po afro 11 djetori, kështu që. Po, do filloj 11 djetori, do vazhdoj 12, 13, 18, do vazhdoj një gjë është e sigurt. Që do të fillojmë bas 12-ës, po doni ju, e në vazhdim. Demokratët, dhe jo vetëm demokratët, për shqiptarët, po. Po them për demokratët, për ajsa që në takon si formacion politik, 12-ëta do tjetë thjesht dhe vetëm një rikthim i fort, me thënë të drejtën, në atë që është beteja jo vetëm e demokratëve, po gjithë shqiptarëve. Beteja e fort me regjimin, që ka një emër, kundër Edi Ramës. E kemi bërë këto 3 muaj, sigurisht nuk e mohoj edhe faktin që edhe këto lëvizjet, po themi rreth për rreth Partisë Demokratike, një lloj fokusimi e kanë sjell. Absolutisht po, nuk e mohoj këtë gjë. Megjithatë, e vetmja gjë e mirë, po themi e 11-ës, është pasaj vjen 12-ta dhe demokratët, paksa të shfokusuar, paksa të turbulluar, do të kuptojnë që beteja e vërtet, sfida e vërtet për ta dhe për shqiptarët është lufta ndaj regjimit. Tashmë dhe me njerësi. Me Shtetet e Bashkuara në krah më fort se sa mpar. Se sa kur. Zoti Alibeaj, a i trëmbeni ju datës 12 djetor, a i trëmbeni ju mundësisë të një mësymje dhe rrethimi të së listë të Partisë Demokratike, si që janë bërë, si që kanë deklaruar të tjerë në këtë studio, zoti Haklej, për shumë dhe ka bërë këtë parashikime dhe madje nga kjo studio, i është drejtuar zotit Bashat Marmasa, sepse a i ka informacion se diçka e tillë do të ndodhte në datë 12 djetor. Jo, dhe gjë, ndjem sigurisht vërtet keq, do më thënë teksa ka arritur edhe, themi, në ambjente mediatike që të diskutohet diçka e tillë. Në spari me shumë mirësjellje, edhe juve me që ma bëtë pyetje, në fakt, do doja që në përfundim dhe të diskutimit, juve jo personalisht, për gjitha ta gazetarët, të cilët për punën e tyre u ado që ta bëjmë pyetje, në fund të bëni një gjithë, të kërkoni një loj falje në gjithë demokratëve, sepse kur demokrati, ku do qoftaj, nga Tropoja, në Sarandë, nga Korçë, në Durrës, e ku do tjetër, kur s'ka menduar asë për një moment vetëm të bëjë mësymje, është mësymje. Të rrethoj selin e Partisë Demokratike. Ajo seli është seli e demokratëve. Hynë e dalin demokratë. Po ju e dini çfarë do të ndodhë në 11 djetor, në kuvendin e Berishës. Mos e gatroni, mos e gatroni se flasim edhe për atë. Demokratët është shtëpia e demokratëve. Demokratët kanë tullën e tyre në atë seli, në kuptimin imaginar të gjës, është shtëpia e tyre dhe është jashtë koncepti kjo historia e mësimit. A është tjetër gjë, në që se jemi duke folur për, të themi, ca, e kam dëgjuar këto histori, do më thënë që do shkarkojmë këto, do shkarkojmë atë, absolutisht, tu janë fare qetë për këdo. Një shtëpi ka regullat e veta procedurale, janë përdorur gjatë gjithë kohës, është i mjeti i vetëm, instrumenti i vetëm, ujdhesa e vetme nga ku kalon çdo demokrat i cili të shpreh, si që thash pak parë, qortimin e vetë, pa kënesin e vetë. Një nga mjetet, po është mbledhja e një kuvendi si pas regullave, dhe a i 18-ës, është një kuvendi tilë, jo, legjitim, po e po, po, e kuptoj pra, po është statutor, ku se cili ka të drejten e vetë, që se është serios në gjithë këtë loj, qortimi apo pakënaqësi që mund të ketë për këtë dolën PD ka gjithmonë, sepse është partia e cila kurse ka humbur sensin e debatit, po themi mes njerëzve, të shpreh të gjitha ato çka mendon ai në 18. Në kjo është fare thjesht. E qartë, tani, se ju that çdo shtëpi ka rregullat e veta, apo jo. Zoti Berisha thotë që në 11 dhjetor do të shpallet ai kryetari i Partisë Demokratike dhe thën kjo, ai thotë që s'mund të qëndrojë më zoti Basha në atë shtëpi. Pra ai kryefamiliar duhet dalë jashtë aty ky tjetri. Në këtë kuptim, të tjerë, si zoti Haklaj, parashikojnë që në datë 12 djetor, ata me në krye zotin Berisha të vinë në Partinë Demokratike, ta rrethojnë dhe ta marin për tyrë në shtëpin si pas tyre që u takon. Në këtë kuptim ishte pyetja, dhe nuk mendoj se dikush nga ne duhet kërkoj falje për këtë, e thash në mënyrë, oke, më ndjesë, sepse nuk e thash për ju e personalisht, po për gjitha ta të cilët, edhe për mua dhe për gjithë gazetarët, është thjesht informacioni që ne grumbullojmë nga zoti Berisha, zoti Basha dhe gjithë. Ska për të ndodhur, s'ka se si të ndodhë, se askush nuk e mendon këtë gjë. E qartë. Pardon, kjo është një çështje e cila është totalisht, hajde, okej, ta quajmë për të zmusuar, të është edhe tensionet e pa artificiale një farë mënyre që kryojnë. Ja, nuk ka për të ndodhë, dhe nuk po them asë për njën, asë për tjetin. Pastaj se që mund të mendoj Zoti Berisha, mund të mendoj kushdo, gjëlloj demokrati në këtë pikë.
Po, me që jemi në këtë histori, shkarkojnë zotin Basha, po pse të mos shkarkojnë zotin Blinken? Që ose marrëzia na ka kapur gjithë, atë shkojmë edhe më lart, shkarkojmë edhe zotin Biden atëherë, me që janë b. Po, e kuptoni se sa groteske është kjo histori? Se sa groteske është kjo histori me shkarkime apo jo? Partia ka institucionet e veta, jo më larkë se sa 3-4 muaj më parë. Ato u bënë, gjithse cili kishte mundësin të drejtën, të merte pjesë, të fliste, të thoshte, të ndërmerte madje edhe iniciative për të sfiduar kryetarin e partisë. Dhe mendoni jo, nëse ka një moment të dobët, një kryetari partije është aji cili, në basë një palë zgjedhjesh, pavarësisht ato ishin një vjedhje, një skandal dhe një masakër e vërtet zgjedhore, po gjithsesi, gjokush edhe për interesat të vogla pragmatiste mund ta keq përdoret, manipulohet dhe ta sfidoj kryetarin e partisë. Askush, as vetë Zoti Berisha nuk e bëri gjë të tillë. Madje deri në shtator as Zoti Berisha nuk as më të voglën gjë nuk e nxori. Kështu që epoka para nën shtatorit dhe epoka pas nën shtatorit kanë vetëm një gjë që i lidh dhe kjo nuk është histori që ka lidhje as me Zotin Basha dhe as me demokratët. Është ajo çfarë diskutuam ne në fillim të bisedës me juve. Në 18 dhjetor, çfarë do të ndodhë Zoti Alibeaj? Do të jetë kuvendi i Partisë Demokratike, kuvendi i demokratëve. Do të jetë një kuvend i cili umblodh, po e vërtet pyetje me vend, i cili umblodh sigurisht edhe për shkak jo vetëm, edhe për shkak të asaj atij angazhimi që një grup njerëzish demokratësh ti quajmë patën dëshirën të keq informuar apo jo pak rëndësi ka, po të cilën shprehin në një farë mënyre dëshirën e tyre për ta mbledhur kuvendin në mënyrë legjitime. E pa kuptim të ishte historia që pasi u mblodhën ato nënshkrime formular, si pas regullove procedurale, do duhet të kalonin edhe në fazat e tjera rutinore, administrative, burokratike, të verifikimit, të pasurimit të tyre, të korrigjimit eventual nëse do të kishte, po në mënyrë të çuditshme, të habitshme, në atë datë kur pritej që ato depozitoheshin dhe pasaj të jepnin udhë detyrimit të institucioneve të partisë për ta mbledhur kuvendin, kjo gjë nuk ndodhi. U prit një ditë, u prit dy ditë e me radhë, për sa kohë që nuk u prit. Por të gjithë ne pranuam sikur edhe pak demokratë të jenë ata që duan mbledhjen e kuvendit, atëherë me që këta që e krijuan nuk deshën, atë është një detyrim moral mbi të gjithë, po doni dhe politik i strukturave të partisë, të kryesisë partisë për ta mbledhur. Pra kjo është arsyeja sepse u mblodh. Sigurisht që aty do të jetë jo thjesht vetëm e mbledhim sepse u kërkua, po e mbledhim edhe për të diskutuar. Edhe analizën dhe për të bërë një analizë të asaj se çfarë po ndodh, për ta sqaruar praktikisht çështjen, ngjarjen, situatën për delegatët po, por edhe për gjithë demokratët, po edhe gjithë publikun. Pra këto janë, po sigurisht, këto janë edhe arsyet e mbledhjes së kuvendit të 18 dhjetorit. Ju falenderoj për prezencën në studio, ju uroj punë të mbarë në vim. Gjithë mirë. Shkojmë në publicitet, kthehemi sërish pas pak.